Kur ka kaluar më shumë se një vit, është prezantuar komandanti i ri i Forcës Detare. Në komandën e Forcës Detare në Plepa Durrës është vendosur Gjeneral Brigade Ilir Xhebexhia. Ai u prezantua në krye të flotës shqiptare nga ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka dhe shefi shtafit të përgjithshëm të forcave të armatosura, Gjeneral Major Bajram Begaj. Përpara se t'i besojë kjo detyrë, Gjeneral Brigade Ilir Xhebexhia ka shërbyer si zëvendës përfaqësues ushtarak i Republikës së Shqipërisë në NATO, atashe ushtarak në Mbretërinë e Belgjikës dhe jo rezident në Republikën e Francës.